Këtë të premte, njësia vendore kujdesi shëndetësor ka organizuar një marshim për të përmbyllur ditën botërore kundër kancerit të gjirit. Dita botërore e luftës kundër kancerit ju jep të drejtë grave në të gjithë botën që të ofrojë mbështetje bashkarisht të ngrejzërin për të ndërmarrë veprime për të parandaluar këtë fenomen mjaft të përhapur. Valbona Seitli, pra njësisë vendore të kujdesi shëndetësor, u shpres se gjatë muajt tetor janë organizuar aktivitete sensibilizuese dhe jep një mesazh të rëndësishëm në këtë ditë. Dita e sotshme, siç e dim dhe neve që është dita ndërkombëtare e kancerit të gjirit. Si çdo vit, neve bëjmë ndërgjegjësim për kancerin e gjirit, por jo vetëm në ditën e sotshme, por gjatë gjithë muajt tetor, ku bëjmë sensibilizim në të gjitha shkollat, në të gjitha institucionet shtetërore dhe jo shtetërore. Sensibilizimi është ku të gjitha gratë duhet që të bëjnë vetkontrollin e tyre. Duhet gjithashtu që ato të shkojnë shpesh tek mjeku i familjes, sepse jo shumë gra e din që dhe mjeku i familjes bën kontrollin. Gjithashtu, siç e dim që mamografia zbulon 2 deri në 3 vjet më para kancerin e gjirit se sa neve të na dalin shenjat klinike. Ndaj, duaje veten, kontrollohu në kohë. Fjongoja roz është simbol i fushatës kundër kancerit të gjirit.